Në fushkruj ka filluar aksioni prishës e ndërtimeve pa leje, ku për 6 orë më radhë janë shembur disa objekte, përfshirë dhe një lulishtë e paraish të pisë e oficereve. Aksioni inspektoriatit ndërtimor urbanistik kombëtar është shoqëruar dhe me debate me pronarë të objekteve që ishin planifikuar për të shembur. Nu comandă ta șansă te că pot să timp alege. Să pot bul. Pa nu le tot. Pa pa cum să timp alege. La șo vim tot. Ne experta, ne fotografii de confirmu. Asta sta să caută, ca voi vei hoja. Care tu faci? Apron. Sipas inspektoriatit ndërtimor urbanistik kombëtar, në plan për të shembur janë 7 objekte, por duhet theksuar se në fushkruj janë dhe afrohet 400 objekte pa leje që kanë zaptuar trotuarët, lulishet dhe hapësirat publike. Mësos aksioni do të vijojë edhe në ditët në vazhdim.